درب المؤمن جنة. O vëllazër, prej selefëve, pas ka pas burra, të cilët kanë nështime sahabët. Prej selefëve, pas ka pas burra, të cilët kanë nështime sahabët, së bashku. Edhe pse se nuk e kanë pa pejgamberin, sallallahu aleyhi wa sallem, kur njëherë, ata kanë qenë burra të tilë, me ambicje të tila, me vullnet të tilë, me iman të tilë, me gjihad të tilë, me sakrificat të tila, të cilët i kanë ba sahabët me mendu për të njerëzi, Inni la adhunnu tawusan annahu min ahli al-janna. Unë mendoj se tawusi është prej banorëve të xhenetit. Unë mendoj se tawusi është prej banorëve të xhenetit. Çu ka thon Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma. Djali i Ajës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dietari i madh i sahabive, njeriu më i afërt i Umar ibn Khattabit. Njeriu më i afërt i Umar ibn Khattabit e ka thon këtë konkluz për tawusin e vllazër kur e ka pas farburi është. Kanë rëndu shumë këto burra. Kanë rëndu shumë të burë, o vëzër, me vepra që i kanë bo, me besimin që i kanë pas, me mos hatrin në fen e Allahu Gjellewa Ala që se kanë pas në jasë kujna, me trimrin dhe lakpamsin dhe njohurin dhe lezimin e Kur'anit dhe ibadetin që i kanë bo ndaj Allahut, subhanahu wa ta'ala. Tawusi, o vëzër, kër ka shku në gjami, ka pas dy rrugë. Njënë për rrugëve, kër ka shku në gjami, ka qenë rrugë në të cilën ka pas sende që janë përgjit koka apo pjesë trupit të kafshëve që janë përgjit dhe i kanë blej njerëzit. Kure shif ke zjarmin Tawusi, zëtë asojnate nuk flejke. Kure shif ke zjarmin edhe ato kokat përgjit ta nuk flejke Tawusi gjatë natës prej mendimit që kishte për zjarmin e gjehenemit. Ishi njerëzi që zjarmin i gjehenemit ishte parasyve tyre, që zjarëmi i gjenemit kishte vend në shpithin e tyre. Ata kishin fotografi qartë për para vetës dhe kjo është ajo që duhet të asynon besimtari një jetër, vëllazër. Nëse dëshirojmë iman të madhë, nëse dëshirojmë Allahu me lajrit neve imanin, duhet mundohi pa tjetër mi përftiru se endet mi pas para vetës. Andaj, shpesh herë ndodhte që ta usi gjatë natës mësë me fletë, gjatë natës mësë mu fletë, rëkulli se i nështratë, ngrihej dhe falke namaz dhe njifke Allahun subhanahu ta'ala.